Fidus Sports presents the boxing event in the Jetik Arena in Magdeburg. Experience newcomer Adrian Krasniqi, ex-WBA world champion Tyron Zeuger, and the big comeback of heavyweight Tom Schwartz. On the 23rd of September in the Jetik Arena Magdeburg, the show must go on, live on Radio Television of Kosovo. Mis të ndëruar, shikues që jeni duke na ndjekur në këto momente, mi mbrëma të gjithë juve që jeni në shoqëri me programin e transmetuesit publik. Boksi ka zënë një vend të rëndësishëm në radio televizionin e Kosovës për dekada, dhe kështu do të vazhdoj të jetë edhe në një mbrëmje të madhe, e cila është planifikuar të jetë më 23 shtator të këtij viti, kur në Magdeburg, në një qytet ku jo rallëherë janë ngjitur edhe emrat kosovar dhe shqiptar të boksit, ka patur spektakël. Në fakt, një konkurrencë e madhe mes Gjermanëve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanikëve ka datuar më shumë se gjysmë shekulli se kush ka talentet më të mëdhenj të boksit në ring, por në anën tjetër kush ka edhe kompanitë më të mëdha të promocionit dhe të organizimeve të eventeve me nivel botror. Kujtojmë Univerzumin, në kohën kur në ditët më të mira kishim edhe Luan Krasniqin. Në transmetime të drejt për drejt, apo ashtu në radio televizionin e Kosovës, në fillim të viteve 2000 e tutje, e deri të ajo që tash është duke u munduar prap në Gjermani, ta bëjë një kompani e promocionit Fidus Sport, e udhëhequr nga një shqiptar, që ka arritur t'ia marrë primatin edhe kompanive të promocionit Gjermane dhe vendeve tjera. Sot kemi knatësin që të zbulojmë detaje të një ekskluziviteti tjetër që radio televizionin e Kosovës do t'a ketë me 23 shtator. Çka do të ndodhë atje, kush do të ngjitet në ring, sot do të flasim me disa prej protagonistëve kryesorë që janë pjesë e atij eventi dhe në backstage, pra në prapa skenë të asaj çka është duke ndodhur në përgatitje. Më lejoni që të i prezantoj 6 të ftuarit në studio, sipas kësaj radhitje. Na ndërron me prezencën e tij Burim Sulejmani, promotori i Fidus Sports. Burim, falënderit. Mirëmbrëma. Knatësi që të kemi këtu. Në anën time të djathtë e kemi kampionin, ish kampionin e botës në VBO dhe në IBF, Tom Schwartz, i cili do ta ketë rikthimin e tij të madh. Pritet që Tomin ta kishim me 29 korrekt vitit kaluar edhe në Ferizaj, pastaj mungoi për shkak të objektive edhe në Villingen, Schwenningen, por ja, tash e treta e vërteta për Tomin që ta kemi në Magdeburg. Tom, mirë se erdhe. Si mirë? Si a e mirë, oh, shumë mirë. Tomi, si duket edhe pak po të qëndrojnë Kosovë, s'ka nevoj për përkthyes për këtë përkthimin në Gjermanisht Shqip. Në ndërron me prezencen e saj edhe Gentian Sulejmani, menaxhere marketingut në Fidus Sport, që ka bërë po ashtu një punë të madhe për cilë gigantet edhe transmetimit dhe gigantet e ringut në eventet e Fidus. Genta, falenderit shumë për prezencen. E, në anën time të djatë është këndi i bokserve, Ardian Krasniqi, që vije nga familja e madhe Krasniqi, nipi Luan Krasniqit. Ardian, të kemi parë një super form, do të lasim për këtë. Falenderit shumë, knatësi që për herë partë kemi në studia, apo e dyta? E para herë. E para, po kemi pasur intervista kështu. Po. Falenderit shumë për kohën dhe gatishmërinë për qenë me ne. Falenderit për juve. Dhe në anën e majt, Artan Verbica, matchmaker, njeriu që është kujdesur non-stop të jetë pjesë e organizimeve të sjell bokseret nga puna matchmaker, varet në përgjithësi kualiteti, pra cilësia e asaj çfarë do të shfaqet në ring. Artan, faleminderit për prezencën. Artanin e kemi patur edhe bashkëpunëtor dhe disa herë në listë në meqet e ndryshme, Tyson Fury e të tjerë. Artan, faleminderit. Knaqësi si gjithmonë. Dhe vllau i Ardianit, Arianiti, i cili do të shkoj hapave të Gjagjajt, hapave të vllaut, që nga boksi amator shpreti ta kemi në profesionalizëm. Arianit, falenderit shumë edhe ty për prezencen. Faleminderit edhe për mirë. Brim, gjithçka gati me 23 shtator, çka do të ndodhë, se unë thash do t'i lëm dilemat e asaj befasit, sigurisht gjitha nuk do t'i themi edhe sonë, po disa për i tëre. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën edhe bashkëpunimin me RTK-n, shumë faleminderit. Me 23-ën kam u kon
një event shumë i madh, Getek Arena është një ambient shumë i madh, edhe ka histori, edhe sa i përket Kosovës, aty u bën për shembull Luan Krasniqi kampionat botëror kundër Rene Mënze, edhe kam pas shumë boksera kalibrit botëror, aty meqe të forta, është edhe për mua për Fide Sportsin moment historik, se kur e kena fillu na promotion me Fide Sportsin, i kena pas do vizione për fillimit shumë të mëdhaja, dhe unë e besoj se komu konë shumë event i madhë edhe nivel botëror. Në fakt, e treta, The Show Must Go On, edicioni 3 vije në Magdeburg, në vendin ku ju jeni me lokacion të përqëndruar, që është befasi, sepse ju kini ikur nga lokacioni juaj në 2 edicionet e para, të parën Ferizaj, dytën, nesën, lia dhe lidin me Ferizaj, e keni shumë të madhe për cilën do të lasim më vonë, edhe dytën e Willingen-Schwenningen, afer Stuttgartit. Po e para o konë me rëndësi për mua me bon Kosovë, se unë jem lindur në Kosovë, o konë edhe emocionalisht për mua me rëndësi. E dyta o konë në Willingen Schwenningen, se o konë Ardioni me që i kryesor, se për mua o konë me rëndësi edhe bashkëpunimin, kër ka ardhë Ardioni në Fide Sports, ajo kanë shumë vlerë e madhe për mua, se ka pasur edhe shumë oferta të tjera për promotorëve të tjerë, po na për momentin, prej momentit të parë kur kena filluar, o kanë e qartë se edhe kuptoj mirë, edhe e çojmë. Keni gjetur veten të njëri tjetrin. Keni gjetur veten, edhe o kanë për mua me rëndësi që me kur ta bën meçin e parë të Fize Sporti me pas nivel botëror, edhe e treta në Magdeburg për mua, jem rrit atje, vendlindja dyte jemja, edhe une... E treta vërteta atje. E treta vërteta, më du qdo event me hypë një shkollë më naltë, edhe du mu matë me atat më të furtit në botë për më tëra. Unë ju krasova me Univerzumin, apo synoni shpet jeni në nivelin e Univerzumit që dikur njëhej për promocionin e boksit në Gjermani? Me krasu tash Fide Sports edhe Univerzumin e Toshtit na e matë mira, me krasu Fide Sportsin e Toshtit me Univerzumin atëherët, janë atëherë tjetër mundësi ka pos, nivel tjetër ka pos bashkëpunime me televizion, financiarisht o konë krejt një situatë tjetër, tash të në fështirë, ama une besoj se nëse vazhdojmë kështu në këtë nivel, une besoj se kena me rritë edhe ato po. Do të vazhdojmë tash me Tom Schwartz, si ishë kampion në VBO dhe në IBF, Tomin që e kemi patur dhe vitin e kaluar në Kosovë. Tomi njihet për adhurimin që e ka ndaj Kosovës, ndaj Prishtinës, ndaj Ferizajt, ku qëndron, sepse shpesh është në Kosovë. Më vonë do të lasim për ushimin, se më tha që i pëlqen edhe ushimin në Kosovë, po sigurisht për bokserët do tjetë sfidë, për të mbajtur peshen dhe të ushimit jenë të kujdeshëm. Tom, big comeback nga ana jote për 23 shtator, si po apret këtë moment? Jetzt schon erstmal möchte ich sagen, vielen, vielen Dank, dass wir wieder herkommen durften für die Herzlichkeit. Das ist unfassbar einfach, wie die Menschen mich empfangen. Wir waren auch beim Autorennen, wo die Menschen mich super empfangen. Und der Kosovo ist einfach, kann ich ehrlich sagen, meine zweite Heimat geworden. Atë dhe im i dytë si një nxarje e boksit në Magdeburg. Është jashtëzakonisht mirë, sepse unë kam ushtruar, kam parë bjeshkët dhe tash me zi që prestë të në ring. Që të kemi në Kosovë, si pondia, hera dy që të kemi në Radio Televizionin e Kosovës, si pondia është në këtë studio tash ke arritur që të familiarizohesh gati edhe me këtë ambjendë? Das habe ich nicht ganz verstanden. Aber wie haben Sie sich... Ja,
Ich freue mich, wie schon gesagt, das zweite Mal hier zu sein beim RTK Fernsehsender und auch die Übertragung, das ist für mich eine unfassbare Wertschätzung. Im letzten Kampf, jetzt mal ich schon ein kleines Boxen, weil ich krank geworden bin, das tut mir unfassbar leid. Aber dieses Mal, hier in der Kalume, ich boxe diesmal für die beste Promotion in Deutschland. Okay, schon gut, wir prämten schon mehr, ich tome, tut, Barcelat, pjesë do të vazhdojmë. Gentian Sulejmani thash për pjesën e marketingut në kuadër të Fidas Sport. Genta, sigurisht ka qenë sfidë të jesh një kompani që i bën hapat e parë dhe të marrësh besimin e gjermanëve dhe gigantëve të tjerë. Herën e kaluar në patet dua t'ju falenderoj edhe publikisht që transmetimin ekskluziv nga Villingen Schwenningen ja besuat Radio Televizionit të Kosovës, pavarësisht që ishim në një konkurrencë jo të lehtë me DAZN, gigantin botror, por prap besuat të produktet vendore. Të falenderoj, sa ka qenë vështirë për më mri në këtë nivel edhe me DAZN edhe me kompani tjera për me i bindë që jeni partner serios? Për neve, prej fillimit nuk ka qenë as pak e lehtë, se nëse shikojmë background, ka shumë punë, mirë për ne kur dalim në televizion, shihet vetëm ajo që ka shkëlqenë, mirë po është një punë ka gja e vështirë, po për mua dhe burimin është ëndra jon dhe ne e bëjmë me shumë qef çdo gjë dhe kjo është ajo që neve na jep vullnetin më të mirë çdo ditë më shumë që ne të jemi ndër të parët në Gjermani. Në eventin që e keni organizuar në Ferizaj un kam qenë shumë afër me gjitha detajet dhe pasht një dalim të madh me atë kur organizohet në Gjermani përvoja kompanive e të tjera të cilat merren me organizimin. Për ju, cila është më e lehtë, të organizosh në Kosovë apo në Gjermani? Për neve është më rëndësi që ne të bëjmë një event të tillë në Kosovë, nga që nuk ka pasur asnjëherë bukur të tillë dhe është ajo është më rëndësi dhe normal që në Gjermani është shumë më lehtë sesa këtu. Kam përvojë, kanë. Po duhet të provojmë edhe një herë këtu. Edhe në Kosovë. Okej, unë e di se nuk i keni çu durt prej Kosovës. Jo, asnjëherë. Pavarësisht se eventi i tretë do të jetë në Magdeburg, tash atje ju presin sfida të reja. Villingen, Schwenningen, ai event, mësuat nga ai event shumë? Ju japi kurajo? Po, mësuam mirë, po e kesh me një tim shumë të mirë koordinuar, ku jemi e ndarë shumë të kënaqër me çdo detaj dhe gjithçka ishte në vendin e duhur dhe ne na duhet gjithmonë 3 mujori para eventit. Çdo gjë është në vendin e duhur, organizimi shkon gjithmonë siç duhet të shkojë dhe shpresoj që çdo herë më mirë do të bëhet. Okej, e that 3 mujori para eventit dhe tash jemi veç 2 muaj me konferencën e parë apo prezantimin e parë para eventit ku pas pak do të kemi edhe detaje të tjera. Ardian Krasniqi është boksier i cili në ringun profesionist nuk kishte si të ndodhte ndryshe pas të ndiste aty që e ka në gjën. Babai i tij, Agimi, i ka qëndruar për vite gjatë tërë karrierës në ring vllaut të tij Luanit. Tash Agimi ka një arsye tjetër për të qëndruar afër ringut, i ka të dy djemt Ardiani mes tyre. Ardian, dua të komplimentoj performën e jashtëzakonshme që pavarësisht që ka ankesa prej shikuesve që po mbyll rundën e parë ditë, po presin më shumë boks. Po vërtet, po kam pas edhe shumë fat. Po edhe përgatitjet janë kon shumë mirë, kështu që ka qenë për mua një edhe me që i mramën feelingin shvenin ka qenë një gjë shumë e madhe, sepse ishte edhe janë kon shikues tan, janë kon fansa tifoza tan. Dhe ka qenë një gjë pa harruar për mua. Dhe dita ditës duke parë rekordin e Ardianit, sigurisht ka më konë edhe më vështirë se kjo ndoshta është një pyetje që i takon edhe Artanit, pak më vonë me fol për matchmaking, sa është vështirë që me pranu kundërshtar tash me pas Ardianin kundërshtar. Po besoj që kundërshtarët e pranojnë, natyrisht në fillim të boksit profesionist kundërshtarët fillimtar nuk janë kundërshtar shumë të fortë sepse duhesh të me anis hapat e para në boks profesionist, kështu që me gjithë pak me pas experience edhe me gjithë atë ndjenit për ring, ata mund të edhe Artani din ma mirë se une. Dhe tani e këshyrë, me që ja, ashme me 23 shtatorë, ko me këqenë një kundështuar i mirë, i fort, dhe ta këshyrë. Okej, okay, detajet për kundërshtarët po presë Artani ka më na izbulu, nuk e di deri ku ka mri edhe ajo në këtë kundërshtarët e ditun, po diçka ekskluzive presim nga Artani që të na tregoj sonde. Një përshëndes dhe gjithë shikuesit e radio televizionit Kosovës që po na shikojnë.
përshëndes edhe e falenderoj publikisht burimin i cili ma ka besuar që nga ngjarja e parë që e mbajtëm vitin e kaluar me 29 korrek në Ferizaj dhe pastaj me 27 maj në Schwenningen që ishte e mrekullueshme dhe do ta bëjmë të njëjtën me 23 shtator në Magdeburg. Besoj që do të kemi disa kundërshtar mjaft, do të ende jemi në negociata, ku jemi duke negociuar me kundërshtarin e Tomit, pastaj me kundërshtarin e Ardianit, të cilit janë disa. Do të jetë në këtë ngjarje madhështore edhe talenti Miridon Milolli, pastaj do të jetë Viktor Cakiqi, e shumë të tjerë, e shumë surpriza që do të jenë të tjerë. Mendoj se një punë e përbashkët që kemi bërë së bashku me Fide Sport, të cilën burimi ka arritur me një madhështi të madhe me kombinu një ekip me ata bokser shumë me përvoj, si që është Tom Schwartz, pastaj Tyron Zuge dhe ka sjellur bokserat e talentuar si që është Ardian Krasniqi dhe të tjerë. Dhe kjo bën që ky promocion më jep edhe më shumë besim mua që të angazhohem dhe të sjelli disa prej meçeve të cilët do të japin një shfaqje të veçantë ku shikues gjithmonë duhet të dalin të kënaqur sepse është ajo e fundit të cilët presin meçe madhështore. Puna matchmakerit është punë vërtet sfiduese, komplekse, për shkak se momentet e fundit nuk varet nga disponimi jot një bokser ose nga frika, nga njerë, ose nga lëndimet të rriqen nga momentet e fundit. Sa e komplikon kjo, apo gjithmonë ju rini me një plan B gati? Po, ethet jenë gjithmonë të mëdha, e dinë edhe burimi, jemi dëshmitar vitin e kaluar, kur Tomi kishte meqin kryesor dhe 10 ditë para meqit, u konstatua me virusin COVID, që duhet të themi se kemi jetuar në një kohë të breshtë me virusin dhe gjithçka ndryshon plani dhe vjen tjetër kush, por gjithmonë mundsohemi që atë zbrasti ta përmbushim me një meç tjetër dhe të jemi të kompletuar që të jetë sa më i mirë eventi. Kështu që nuk është lehtë. Kur e përmendim mbi emrin Krasniqi, më një herë na shkon mendjat e sportet luftarake, po them sportet luftarake sepse përveç Luanit që ka bërë një punë të mirë në boks, tash edhe në judo, kemi një Krasnis medalën olimpike, Distria Krasnicin. Arianiti vjen nga e njëta familje, vllai i Ardianit. Arianiti aktualisht në boksin amator, dua ta përgëzoj për atë eventin ku ishte në meqin kryesor Altin Zogaj dhe që patëm rastin ekskluzivisht prapë ta ndjekim atë performancë të Arianitit. Personalisht pata rastin që në qershor të isha, apo në fundi majt, të isha në Rottweil, në klubin tuaj, vërtet magji kur hynë atë klub, kur kujton kur shë fanelat e para të Luanit, deri të një muze që i paraprin asaj adrenalinës që t'jep dhe emocioni, ndoshta edhe për ju buksirat është motiv shtesë që në të njëtën palesër ka ushtruar një kampion i Evropës dhe pretendent për titullin e botës, ta vazhdoni ju traditën. Tash në boksin amator, po qysh po i shohën gjërat shumë shpejt, ka me kalu në boksin profesionist edhe Arianiti. Qërtu po, unë si vjet i kom, në oktombar i kom meqët e për kampionatin e Gjermonis, U22, që atë kom i boksu, i bu, edhe... Qysh ki kalu me ato meqët? I kom në oktobar. A, në oktobar? Po. Edhe në fund vitit, dhe në fund vitit, kisha pas edhe unë menjen me një profesionist. Edhe me burimin, edhe me gjente, ne kem një tim shumë të mirë. Edhe shpresoj se kam vazhdu shumë mirë. Okej, një pyetje për dy vëllezërit, Ardianin dhe Arianitin. A është më vështirë me shiku njëri tjetrin kur boksoni? Se unë e pash meqin e fundit kur boksej Arianiti Ardianin në pjesën e pashtë me të ekranit e kam pa me shumë emocione duke leviz. Apo me mendu për kundërshtarin të në ring? Ma let me shiku vlaun, apo me undesh vetë me një kundërshtar? Ardian? Po për mu, kër e ka njësë Arianiti boksit, ka qenë
kanë qenë momente shumë emocionuar, sepse gjithmonë edhe si jem maj vla maj vjetë, gjithmonë e kom rujt, e kështu që tash i ka shtin në ring edhe din se e din edhe vetë qysh, qysh është meqit, qysh është kundështari, se kundështari gjithë donë edhe të njëjtën si ti, donë me fitu, donë me, me të rokë, e kështu që deri atë pike kom jem mundu me rujt, tani ku ka hi herën e parë në ring u 12 milionë edhe kështu që shqyqyr ka pas fat edhe i ka fitu gati krejti 10.000 që ti të partë. Edhe në Villingen, shënë nga njëtën e pashtë e Arjaniti, kur është nëzitur Ardiani në ring. Arjanit, që është ndihesh kur është Ardianin? O, është ndihesh. Ndryshë, edhe para se vini sunë e buksit, e kem pa edhe buksat e Ardianit, që është 10 vjetë. Edhe gjithmonë, ku jem kohë një vogër, i këqyshë edhe dojshë më kohën si aj. Edhe emocionet janë ndryshme, edhe këtë buksa une janë ndryshë, ama e shtrojmë bashkë edhe i bëjmë senat bashkë. Për që ta mendoj se emocionit dhe në dishka normal. Okej, okay, burimi edhe Tom tash për të koncentruar më shumë të 23 shtatori. Qka do të ndodhë dhe burim atje, a po luftoni për të marrë ndo një brez serios që në atë event të jetë edhe diçka dhe sa do të zgjasë mbrëmja për adhuruesit? Do të jetë një maraton, 4 orë, 5 orë, mbrëmja gjatë me parameqe, pas ta edhe me meqin kryesor. Mbrëmjet Magdeburgit kanë me qenë 10 meqe. Boksin profesionist të gjitha. Boksin profesionist, krejt meqe janë boks profesionist. Për tituj nuk kena me boksu, se unë e besoj se nuk kanë dhe me rëndësi me boksu për moment për tituj, o me rëndësi me prun nivelin e meqev aty ku dohet me prun. Dhe në një moment tjetër më të përshtatshëm i kërkoni edhe titujt. Po, e kem tash në plan edhe një event kena me bon në këtë vetë, në fund vitit, amo kjo është për moment sekrete, amo definitivisht kome ndodhë kjo. Në për Magdeburg kome o me rëndësi që Tumi, që rikëthejat Tumi, o me që kryesur, Tyron Zeuge, sot nuk ka pas mundësi me orë këtu në Kosovë, kome boksuar në Ardiani e ka edhe kjo meqin, tri meqet kryesore. Për fat, Elvis Hetemi nuk mund me boksu, se është ende i lënduar, se e ka pas ai normal meqin kryesor, e ka pas për titull, po i vynë edhe pak ku Elvisit, edhe kanë më kom me boksu Miridën Mululli, edhe ajo talent shumë i madhë, shqiptar Viktor Cakici, fenomenal, shumë tifëz ka, djollë shumë i mirë, edhe ata krejt në besoj neve, stafit. Ka më konë event shumë i malë, se rëzisht nivel botëror. Tom, pas një pauzët madhe që e ke patur, sa është vështirë tash atashtëm presionin, rikëthimin në ring për të kësuar aty ku kesin? Ich habe ja trotzdem nach meiner Krankheit letztes Jahr immer weiter trainiert. Jeden Tag zwei, drei Mal. Ich bin jetzt mit meinem neuen Team, mit meinem Trainer. Mit meinem Trainer, mit meinem Trainer, mit meinem Trainer, mit meinem Trainer. Das heißt, die ukrainische Schule, er macht mit. Sepse, ai kassiel një shkollë ukrainose në boksë dhe jam tash jashtëzakonisht i lumtur për betejën. A do të jetë vështirë për të gjetur, sepse Artani nuk na dha detaje për kundërshtarin, Artani nuk na dha detaje për kundërshtarin tënd, po a do të jetë vështirë për ta gjetur një kundërshtar të denjë, një dikë që nuk i frikohet një gjiganti si Tom Schwarz në ring? Natyrisht, also wir suchen natyrisht ne po kërkojmë një kundërshtar i cili në top 50 është ose në top 40 është. Dhe ne jemi në top dhe duhet që të luftojmë me top bokserët. Sa do të afroj të lufta për një brez të një orë botëror, kjo luft e 23 shtatorit në Magdeburg? Die GTK Arena ist die größte Arena in Magdeburg. Arena në Magdeburg është më madhja në Gjermani dhe atë
kam boksuar edhe më herët, është një atmosferë jashtëzakonshme. Dhe kur i kam pranë edhe nipat e Luan Krasniqit, ndjehem edhe më mirë dhe kështu siç na presin edhe shikuesit që jemi bashkë aty, jemi të bashkuar, jemi kuptojmë njëri tjetrin dhe do të jetë jashtëzakonshme dhe dhe ngjarja do të jetë një diçka e madhe. Kuptojmë që ka një lidhje edhe gjatë meçit në prapaskena që ndodhen zhvestore nga boksieri në bokser, ecuria nga para meçet e deri te meçi kryesor. Genta, çka pritet në aspektin e vëmendjes mediale në Gjermani, si po interpretohet lajmi që Magdeburgu do ta pres apo mirë themi qytetarët e Berlinit, kryeqendrës që nuk është larg Magdeburgut, ku ka edhe shumë shqiptar, po edhe shqiptarë të tjerë dhe gjermanët që janë në Magdeburg, si po presin këtë event? Me thonë të drejtën, shumë më mirë se si që kemi paramenduar ne. Dhe kemi ka filluar një shqitja biletave, apo? Po, ka filluar dhe kemi një mbështetje maksimale nga qyteti Magdeburgut, nga gjitha firmat që në mbështesin, bëjnë sponsoring për neve, dhe ne nuk e kemi pritur atë shumë, sepse ishmi dhe vetë konfuz për se është hera parë në qytetin tonë që e bëjmë boksin, dhe kjo po na bën dita ditës edhe më të lumtur, dhe kjo është diçka më merr mendje që do t'ja dalë shumë më mirë se herave tjera. Artan, për të arritur në këtë nivel si matchmaking, ke shëtitur për te atletikut nazi në Evropë e kudo. Ky nivel sa të knaq nga ajo që ka ke parë te ajo që ndoshta edhe pritet me 23 shtator? Po, definitivisht e theksova dhe në fillim projekti i Fide Sport Promotion me promoter Burim Sulimonin ka bindë që unë të jem sa më afër dhe kjo më jep knaqësi të ndihmoj dhe të punoj. Ndërsa që niveli është aq i lartë që edhe shikuesit të cilët e kanë përcjellur edhe vitin e kaluar në Radio Televizion e Kosovës eventin në Ferizaj ka qenë madhështor dhe po ashtu ai tje ky që ishte tash me 27 maj në Schwenningen tregon që siç tha edhe Genta, hap pas hapi çdo event po shkon në nivel lart e më lart dhe besoj edhe ky në Magdeburg në GTK Arena do të jetë diçka edhe më i mirë, më special, kështu që është një nivel botënor, si kurse eventet e tjera botënore që bëhen. Nuk i mungon asesi, asgjë në këto ngjarje që është i bërë burimi së bashku me Gentën. Ardian dhe Arianet, unë nga viti 2003, kur jëmë punësuar në RTK, në pjesën më të rëndësishme të karierës e gjazhajt tuaj Luanit, kemi patur fatin ta përcjellim në transmetimet e drejtë për drejtë asi në RTK, dhe a ndjeni që edhe juve për ju vje pak ky presion duke e ditur që vini nga një familje që ka dhënë për boksin, pritjet gjithmonë janë më të mëdha të njerëz, nuk e pranojnë barazimin ose humbjen. Larga saj. Po Artan, une qysi se akum fillu boksit, ka qenë gjithmonë një presion pak maj malë se të tjirt, sepse gjithmonë ku kam hynë në rinë kanë thonë, kjo është një Luan Krasniqit, dhe gjithmonë u duftë më të regu ma shumë se tjirt. E kështu që me kohë jam su edhe shumë ma mirë me përbaluat presion, e kështu që tash është si motivacion, sepse gjagja im Luani është legend, jo vetëm e boksit, po figurave më të njoftur të shqiptarve dhe të gjermanve. Dhe edhe sot, kur rri me ta, kur dalim bashk, e shof se si njerës e respektojnë, ajo është një legjend shumë e madhe, dhe për neve, për mua Arianitin është motivacion, do me thonë, për neve është një motivacion shumë i madhe. Ishte edhe në Ferizaj, ishte edhe në Schwenningen së fundi, përkraj e ofër ringut, gjithmonë. Gjithmonë na përkra me shpirt dhe zemër, edhe i falemendoj nga zemra dhe Luanit se e merë kuën vetë dhe vjen në përkra njëve
dhe është për neve një gjë shumë e madhe. Meçi jytë në Shveningen ka qeni dyti që kemi transmetuar në Radio Televizionin e Kosovës pas ati të Ferizajt, dhe a vren impaktin tash kur njerëz ka nisur që ta ndjekin meçin tënd edhe në Kosovë, urimet, sugjerimet që vijnë, me njerë reakcionet e njerëzve, cilat janë? Po, e shof se dje kam rri edhe në Prishtinë edhe Koheca në qendër edhe me njofshin, me ka një të persona. Efekti RTK-s më një. Efekti RTK-s është shumë i madhë, normal që RTK është televizori i shtetit dhe është televizori i madhë. Dhe duhet mi falemndru edhe RTK-n se na jep mundësinë dhe shansën neve sportistëve që të tregohem jashtë bote dhe ta kem këtë shansë për publik milionash të tregojmë talentin tonë dhe është një gjë shumë e mirë me të njoft njerëz, me dal jashtë, me ditë që ky është Ardian Krasniqi, edhe të rrit të mendojnë se ndonjëherë të bëhem si une ose si une role model. Po, role model. Edhe kështu ka qenë edhe te une ku kam pa Luanin, atë isha shumë i ri, më shku në meçe në Stuttgart, në Hamburg ku ka luajt. Dhe kom shikuar në televizor, më ka dukur si idol shumë i madh. Domethënë ku kom parë live në realitet, kam edhe miq, ka qenë shumë një gjë shumë e madhe për mua. Arianitin ndryshe nga Ardiani që tek në boksin profesionist, Ardianin e kemi transmetuar tash Arianitin e patëm në boksin amator për ta bërë sefte, kështu. Dhe çysh kanë qenë reagimet e Arianit pas atij fitore që patë në meçin e fundit kur u transmetua edhe ajo mbrëmje ekskluzivisht në RTK. Urimet, reakcionet e njerëzve në social media, Facebook, Instagram e tjera. Njëm kohën ndryshë, njëm kohën ma shumë, edhe punaj se e ka transmitu RTK-ja. A t'japin kur ajo, zemër më shumë, që po, të vlerësoj njerëz? Po. Ku t'vjen dikush, më thot, a jeti buksirë, se ka buksu javën e kalum, dhe që ashtu të një mjep edhe mu, e di se kom bo dishkat mirë, edhe në qatë rrugë jam mirë, edhe për që tha. Bravo. I rikëthejm edhe njerë Tomit, sepse ardhja në Kosovë, para meqit, nuk është ide e mirë për shkak të ushimit. Bokserët që mbajnë strikt formën me peshen, me ushimin e Kosovës është problem me mbajt peshen. Qysh po për balan? Treneri im më ka thënë se i kam pas 113 kg dhe ka thënë që të zbres në 107 dhe ka qenë e vështirë sepse unë ha sheshëm. Me gjithët e jam ushqyër mirë, pak buk kam ngranë, sidomos në Gjermanik jam larguar bukës mirë, po këtë është shumë e vështirë t'i largosh mishit, bukës dhe gjithat ushqimeve të mira të cilat kanë ushqime, ka që të shishme është e vështirë t'i largosh, por kur të ofrohet luftimit duhet që largohëm pak. Njëse duhet të respektojme edhe kohën e përkëthimit, për të respektuar përkëtujesin që përna asiston në formë të mrekulueshme për të bërë më të letë komunikimin edhe me Tomin. Isha duke thënë që përves ushqimit dhe përves lidhjes së mirë që e ka, ushqimit gjithmon ka qenë një lidhje ekstra e Tomit për të ardhë më shpesh në Kosovë, pa përjashtuar miqësinë e mirë që e ka me Burimin, me Gentën dhe gjithë shokët që i ka këtu. Burim, sa është vështirë të ambash këtë kompaktësi të bokserve që i keni në menaxhim dhe cilat janë planët më tutje për me zërun do shta rrethin që në menaxhimin e FIDE Sport rritet numri dhe do shta për të zbuluar një detaj, a merë në një veç me menaxhimin e bokserve apo edhe sporteve tjera? Mirë me edhe me sporteve tjera, me futbol, ama ajo pjesë tjetër që komu zhvillu në tardëmën, kene edhe aty i kene dhe sekrete. Ndër kompanit e rolla që futbolin e ka në plan dytë, po boksin e ka. Nuk është fështirë artanë se kër kena fillu e kena kryu një plan, një vizion, edhin artani, edhin Genta me Tomin këmë fillu me neqmentin vitin 2018 kena bo meqin e madhe dhe kënër Tyson Furyt. Një përparësia ka FIDE Sports. FIDE Sports e krejt promocionet,
krejt stafat, ekipët tjera, konkurencë, me thonë konkurencë, ose në sport normal nuk duhet me pas konkurencë, po është që shtonë ditë sudit. Nuk është fshirë për neve se na e kem kriju një lidhje familjare. Tumi, kena fillu me Tumin, na beson, jem të kjartë, jem vjen oferta, ka promotera tjerë që i thojnë, jo kjo oferta, kështu, kjo, kështu, ne jemi kjartë, se bokserat janë me rëndësi, o Elvisi, që kem fillu bashkë Elvisetimi, jemi edhe personalisht, jemi shuk, e kam besimin shumë të madhë nga familia Krasniqe, me Agimin, me Luanin, jena njoftu, javë kom të regu vizionin, nuk asë një moment s'ka pos dyshime, e kam bështetjen e Gjimtës, e kam Artanin shumë shok, këshiltar, edhe ka momente, kom mjep këshila, këthët bërem, unë e kësha bërë këto kështo, unë nuk jam një njëre që e bëjnë ato temën, një që shtomone, po i ngoj edhe mendime tjera, i ngoj mendime të sportistav, që kjo është Fides Sportsi, Fides i bjen gjuhën latine, beseme, për këtë arsye, unë besoj se vetëm kështu ki sukses në sport. Burim, unë dua të ju falendroj për prezencën tuaj. Gjenta, nëse ke për fund diçka ndoshta thirrje për njerëzve për qenë më masovikisht aty në eventin, që shoh se në social media punohet shumë rreth kësaj, por qysh tash ka nisur edhe pyetjet, por është mirë që ata sepse liberalizimi vizave do të ndodhë nga janari e tutje, ju përorganizoni me 23 shkurt shtator, por ata që s'kanë mundësi të jenë direkt nga Kosova, do të kenë mundësi të ndjekin përmes transmetimit të drejt për drejt Gent. Unë isha falendru gjithë ata deri sot që në mbështesin dhe në mbështesin gjithmonë e tutje, shoqërin, Artanin, personalisht, juve, dhe gjithë shoqërin tonë që kemi në Magdeburg, posa qëresht, Denisin, i cili është një shok, në ndimon 24 orë është për ne atë. Biletat janë edhe online në shqitje, mirë po për gjithë të shikusit të cilët nuk i kanë mundësit ose nuk mundën me ardhë në Gjermani, e kanë të drejten me pa në radio televizionin e Kosovës. Burimi po kërkon replik. Po. Ka ruar dhe shka, po, me tashme në humor. Edhe onë, seriozisht, du me faleminderu RTK-n, jo vetëm e thonë kështu e faleminderaj, po seriozisht e faleminderaj se prej bashkëpunimit parë gjithë nga ka besu, edhe se tha Ardioni, RTK-ja edhe neve në rritë, edhe tash e kem pozitën se kem edhe biseda me televizionet tjera, kem shumë e kena hypë edhe vlerën edhe seriozisht shumë në Gjermani, edhe në Gjermani edhe me kena biseda që jem në detaje që edhe kjo është një faleminderim i RTK-jës se na jena rrit me juve, për që ato gjithë une mund vjen mirë kur të naftoni, kur të na jepni për kraje, serëzë shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Artanin mbetet ta falenderoj sepse nuk ka ezituar përveç punës e ti në matchmaking, sare kemi patur e thash edhe me herët në hapje të prezentimit për Artanin, Artan Verbicën, sahere është prezentuar ndonjë boksier i Kosovës, apo edhe meqët nërgëmtare Artanin e kemi patur këtu. Të falenderoj Artan dhe uroj që gjithçka do të shkoj si pas planeve edhe për ty në atë që ka e kenë skic në listën e boksierave për ti futur në ring me 23 shtator. Shpresojnë që do të bëjmë matë mirën, edhe unë e ndjena kështu i lirë edhe i familiarizu me RTK-m, kështu që edhe ju e falenderoj se edhe ju i një televizion i parë që ma këni dhonë hapsiren me promovu edhe në vetë vetën dhe punën time, kështu që besoj që me 23 shtator të gjithë sytë atje. Të gjithë sytë atje. Për tjera surpriza, besoj që në javët të arshme, së bashku me Burimin, me Gentën dhe me të tjere, do t'i sjellim ekskluzivisht vetëm për RTK. Falenderit shumë. Tom, të falenderoj shumë për kohën. The show must go on, third edition. Tom is ready. Ja, falenderit shumë.
Vielen Dank nochmal an das Publikum und vielen Dank an meine Shikuesit dhe në ndërmarrjen e promovimit. Falenderoj gruan time e cila më përkrah që të ketë suksesin në box. Prezenca gruas dhe përkraja vije edhe duke qenë në anën tjetër të studios që e ka shëshruar Tomin. Dhe kjo është përkraja goxha madhe. Absolut, absolut po, edhe në gjatë trajnimeve, në shtëpi, në të gjitha gjërat më përkra, që ta kem kokën e lirë, faleminderit. Ardian dhe Arianit, uroj që edhe rekordi juaj tash të pasurohet edhe me fitoret e reja. Arianitin më vonë, me 23, nuk do ta shohim, po sigurisht tashën tetori ka titullin e kampionit gjermanis, ndoshta prej vitit të arshëm do ta kemi edhe në boksin profesionist. Uroj që t'ju prijë mbara, vazhdo me këtë punë, Ardian, kemi parë shumë serioz dhe vazhdo me këtë elan, këtë energji të mirë që e kenë ring. Edhe ky elani vjen edhe pe rrethit tam, edhe bërimi Genta si ma kanë jap mundësinë të jem pjesë e Fidu Sportit. Ne, si që tha dhe bërimi pare, e kem një kontakt shumë familjar dhe kështu që e ndim vetën shumë mirë dhe shumë i sigurt dhe di që bërimi dhe krejt stafi janë i Fidu Sportit e kanë një vizion për mu ma të mirën që mundet të ketë dhe jam shumë krenar për këtë gjë. Faleminderit shumë, Arianit, falenderoj edhe ty. Faleminderit shumë, miru pafshim në mesit tjera që do t'i keshë në boksin amator dhe në boksin profesionist. Shikus të nëruar, si që e thame edhe me heret, më 23 shtator do t'jetë ekskluzivitet i Radio Televizionit të Kosovës. Është hera tretë që vije organizimi me tashme i njërë me Novkën dhe Show Must Go On, i cili do të vije në transmetimin e dytë nga Gjermania dhe të tretin në total se përfshirë dhe atët e para një vitin në Ferizaj që e kemi patur. Gjithësësi, priten me që interesante dhe deri atër mund të tingloj që është një rrugë gjatë dhe në shtator, por ditët do të shkojnë shumë shpejt dhe maratona pas asaj që ka kemi sjellur në këtë verë përfshirë dhe lajmin e madhë që në shtëpinë e kampionve po rikthehet edhe Liga e Kampionve, Europa League dhe Conference League. Na presin edhe shumë befasi dhe surpriza tjera pra të kësaj natyre nga lëmia e sportit. Mirëmbesit. Fide Sports presents the boxing event in the Jetik Arena in Magdeburg. Experience newcomer Ardian Krasniqi, ex-WBA world champion Tyron Zeuger, and the big comeback of heavyweight Tom Schwartz. On the 23rd of September in the Jetik Arena Magdeburg, the show must go on, live on Radio Television of Kosovo.